You and your team, you've done a great job. Ju dhe ekipi juaj keni bërë një punë të shkëlqyer për agjendën e reformave. Duke vënë theksi në përparimin e reformave, veçanërisht e saj në drejtësi, presidenti e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, shmangu një koment për arrestimin e Ilermetës, politikanit, që në 34 vite bajti postet më të rëndësishme të shtetit shqiptar. Ne bashkëpunojmë me Shqipërinë dhe punojmë prapë për reformën gjyqësore, por kjo nuk ka të bëjë me çështje individuale. Në po të njëjtën linjë edhe kryeministri Edi Rama, që në reagimin e parë për arrestimin e Ilermetës, her bashkëpunëtore, her kundërshtar, tha se fjalën e ka drejtësia. Është tipikisht një rast që i takon vetëm drejtësisë. Në vizitën e parë që pas çeljes së negociatave javën e shkuar në Bruksel, von der Leyen teksa evidentoi se Shqipëria po tregon vizion në plotësimin e reformave, tha se brenda 2025-s mund të hapen të gjithë grup kapitujt. Dhe çfarë suksesi ky? Sukses i cili vjen si rjedhoi e shumë viteve me shumë punë dhe ju keni treguar vizion. Ne ndoshta do të hapim të gjithë grup kapitujt deri në fund të vitit të ardhshëm. Shqipëria është një vend që gëdhihet në mëngjes dorë për dore me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet Bashkuarat Amerikës, dëgjon vlerësimet e tyre, merr rekomandimet e tyre dhe të nesmen rizgjohet për të vazhduar të ecë. E kur bëhet fjalë për integrimin, Edi Rama ka përballë edhe një tjetër sfidë, atë të gjetjes së gjuhës së bashkëpunimit politik me opozitën, e cila teksa në Tiranë flitet për negociatat me BE-n, protestonte në Strasburg për të drejtat e mohuara nga qeveria shqiptare sipas tyre. Këtë panoram, shefi i qeverisë komentoi kështu. Duhet dy për një tango, thot një fjalë. Nëse nuk ka një dyshe për një tango, atëherë ka vetëm një muzikë, që është muzika e Bashkimit Evropian. Më herë sa vonë, një histori e re do të filloj edhe në këtë aspekt. Unë jam i bindur për këtë, por do të na duhet ende edhe ca durim. Pyetur nga raportë Vëmbi Ngërçin e krijuar për kampin e refugjatëve në Gjadër, funksioni të cilit është pezulluar pas vendimit të gjykatës europiane dhe asaj të Romës, von der Leyen tha se marrveshja po monitorohet. Kjo është një marrveshje dypalshe për cilën bëhet fjalë. Pra, ne nuk bëjmë komente për të, por monitorojmë zhvillimet e kësaj marrveshjeje. Po këtë të mërkur, Komisioni Evropian miratoi zyrtarisht planin e rritjes dhe shpejt pritet të nisin pagesat e para nga paketa 6 miliard euro për Shqipërinë, Malin e Zi, Kosovën, Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë.